E kemi dëgjuar edhe ditët e fundit edhe shumë herë fjalën filantropi, jo gjithkush mbase e kupton edhe misionin e filantropëve, edhe qëllimin edhe shumë aspekte të tjera dhe një farë mënyrë bëhet një ngatrim mes filantropisë dhe humanizmit dhe do ta sqarojmë këtu me Mysafirin që kemi në studio është Dajana Berisha, drejtoresha ekzekutive e Forumit për Iniciativa Qytetare ose FIQ me këtë shkurtesë e njohim më mirë. Dajana, mëngjes, mirë se erdhe. Mëngjes. Edhe ju po arsye ju kemi ftuar ju për shkak se ju keni projekte të vazhdueshme apo jo për filantropinë. Edhe takime dhe diskutime me studentët, me grupe të tjera, por e keni edhe çmimin për filantropi, çmimi vjetor Fides që ndani për filantropinë, një transmetim tashmë që e kemi si televizion të rregullt apo jo. Një mbrëmje goxha e mirë. Po flasim për filantropinë, me që po marrim shkas po them edhe nga këto takimet e fundit që ju i keni pas dhe po besoj keni përcjellë edhe një debat të madh që është bërë kohët e fundit në rrjetet sociale për humanistët, për ata që në një mënyrë japin, nuk e di ka pasur të tilla diskutime kush qëndron prapa ose të tjera. Po filantropia në esencë ç'është? Ka shpjegime ndryshme, vjen prej greqisë, gjuhës greke të vjetër që do të thotë se është dashuri, përkujdesje për njerëzimin, dhënie prej vetes tënde, qofshin këto mjete financiare apo kohë apo ekspertizë për të mirën e përbashkët një komuniteti apo të një shoqërie të caktuar. Pra në vetvete është, si thosh, e ka të ndjenjën e sakrificës, e solidaritetit në maksimum për të mirën e përbashkët. E tash ka debate ndryshme, filantropia kryesisht paktën në vendet shqipforce, në trevat shqipforce është zhvilluar rreth shekullit të 19 me zhvillimin e rilindjes shqiptare, për arsye se ajo rilindje e vuri si thosh në qendër të vëmendjes qenie njerëzore. Pra, humanistët e shekullit 19 e sollën në vëmendje dhe e rritën vlerën e në atë kohë quhet bamirësi, vazhdon të quhet bamirësi, po në një shkallë tjetër quhet filantropi për arsye se dallimi mes bamirësisë dhe filantropisë është pikërisht te investimi afatgjatë strategjik që filantropia e ka mision të vetin. Edhe këtu desha ta shqellojmë pak më shumë. Dallimit te filantropia edhe bamirësia ose humanizmi. Çaj bashkon ekipet çfarë, po çaj ndan? Okej, po e filloj çka i bashkon. Gjithçka e ka bazën, premisën te bamirësia. Pra domethënë edhe filantropia si një kulturë, si një vlerë, si një mekanizëm, e ka bazën te bamirësia. Bamirësia e hershme qoftë për arsye fetare, qoftë për arsye humane, aty e ka bazën premisat. Mirë po tashmë për arsye të nevojës për ndryshime sociale, ndryshime ekonomike, inovative në shoqëritë tona, filantropia ka marrë dimensione tjera. Pra e ka tejkalu fazën e bamirësisë, e ka tejkalu dhe fazën e humanizmit. Nën Tereza është një prej humanisteve filantropëve shqiptare më të mëdha të njohura në botë. E ka kalu këtë fazë dhe tashmë është bërë një mekanizëm, siç quhet edhe në qarqet akademike, ndërmjet filantropëve më të mëdhenj botror, është një mekanizëm që i vjen në ndihmë ekonomive vendore për të tejkaluar dhe për të përmbush të gjitha ato hapësira hendeqe që institucionet publike dështojnë të mbulojnë. Domethënë, në këtë rast filantropia është një mekanizëm që shumë lehtë arrin të mobilizojë risorset, qofshin këto financiare, ekspertizë, vullnetar etj. Dhe të mbush apo të sjell ndryshime sociale në vendet ku operohet. Për shembull në Kosovë ne shumë mirë si FIQ tashmë për 10 vite e promovojmë filantropinë paralelisht edhe një sistem vlerash ku i bëjmë identifikimin e gjithë atyre filantropëve individ apo kompanive që financojnë apo diasporës, po njëkohësisht bëjmë edhe promovimin e filantropisë si një mekanizëm që ndihmon zhvillimin e qëndrueshëm në Kosovë, ku hyn zhvillimi ekonomik, inovacioni, mbrojtja e mjedisit, sigurisht të gjitha këto duke vënë në qendër kapitalin njerëzor njerëzit, sepse nuk mund të kërkojmë maksimizim të ardhurat të bizneseve, duke dëmtuar ambientin, duke i përdorur burimet natyrore në mënyrë të papërgjegjshme dhe duke shkaktuar shumë dëmtime të tjera në shëndet të njerëzve, në ajër, për cilin kaq shumë po flasim, sektor të tjerë që janë nevojshëm. Në parim edhe në esencë njerëzit sa filantrop janë? S'po flasim vetëm për shqiptarët, po njerëzit janë humanistë. Në përgjithësi po. Janë humanistë dhe kanë sidomos po mendoj në Kosovë, në Shqipëri, janë humanistë dhe kanë të zhvilluar ndjenjën e solidaritetit. Për shkak, e kam thënë edhe herë tjera, për shkak të situatave tona historike. Gjithmonë kemi qenë të varfër, gjithmonë kemi luftuar për mbijetesë ekonomike.
kjo e ka ngulit në vetvete tek gjithë ne si individ, dëshirën, ndjenjen, vullnetin për të dhuru dhe për të ndihmu atë komunitet njerëzit që i kemi afër. Por kjo është një gjë, kjo është pamirësi. Kur vjen puna tek filantropia, tek të kuptuarit që me një shumë të caktuar me mjetësh financiare apo me një dhuratë që ja bën dikujt, ti nuk është që i zgjidh shumë punë në të ardhmen këtij personi. Do të thonë ti nuk je në gjendje të afrosh një punë, ti krijosh pra një zhvillim të qëndrueshëm, një ecje të qëndrueshme në jetë. Këtë punë tash e bën filantropia dhe prandaj fiqi e promovon filantropinë si një investim afatgjatë strategjik për arsye se po duam të krijojmë këtë konceptin e qëndrueshmërisë. Pra, dhurojmë sot, po nuk dhurojmë sot për sot, po dhurojmë dhe po investojmë sot për nesër, sot për pas nesër. Të menduarit individual dhe si shoqëri për qëndrueshmërinë e zhvillimit ton është një komponent që ende nuk është e zhvilluar mirë në trevat shqipfolse. Perëndimi e ka shumë të zhvilluar këtë koncept, pra konceptin e të menduarit në mënyrë progresive dhe strategjike. Prandaj edhe filantropia në vendet perëndimore është shumë më tepër e zhvilluar, qoftë në nivel individual apo korporativ. Ju e përmendët pak a shumë, thatë që nga shekulli 19 base i kemi edhe filantropët e parë ose kemi të shpërndar pak a shumë edhe filantropinë. Nëse vjen dikush në zyrën tuaj, për shembull i sheh fotografitë e disa prej filantropëve me të shuar shqiptar, apo ju e përmendët Nën Terezin, po ka edhe disa të tjera. Hasan Prishtina e kam përmendur më herët, është tipik për shkak pikërisht të kësaj të menduarit, të planifikuarit, strategjik dhe në mënyrë strategjike, po. Hasan Prishtina për shembull ka shpenzuar të gjithë pasurinë e tij për arsimin. Ku ka më mirë se sa arsimi, duke pas parasysh se çfarë po ndodh sot në Kosovë dhe në Shqipëri me sistemin arsimor. Të mendojmë që Hasan Prishtina, një politikan par excellence, ka menduar qysh atëherë që është mjaft e rëndësishme arsimimi i trive dhe sidomos në mënyrë të veçantë i vajzave. Pra, i ka të gjitha komponentet e mundshme të një politikani i cili ka menduar në mënyrë krejt progresive, për të mos thënë pastaj që vizionar, për të mos thënë pastaj që ai sakrifikoi fund ditës edhe jetën e tij, që është një sakrificë sublime që shkon përtej çdo lloj humanizmi apo filantropie, pikërisht për kauzën shqiptare. Kështu që ai është në të gjitha definicionet e filantropisë, qoftë asaj të shekullit 19 apo bashkëkohore, Hasan Prishtina është përfaqësuesi më tipik i filantropisë shqiptare. Sot se vim në histori, e di që janë disa personalitete që edhe ju sigurisht i veçoni si filantrop më të njohur, ndoshta shqiptarë, dhe për faktin që po thënë thjesht i kam parë si fotografi që i keni veçuar edhe në ambientet e punës tuaj. Po a ka një shkputje ta zëm se i përmendet vitet e 90-ta për shembull në Kosovë, në Shqipëri, ku ka pasur një solidaritet shumë të madh mes familjeve, mes njerëzve në përgjithësi, po kanë qenë thjesht sa për të mbushur ato nevoja, bështllëq apo jo? Po, a ka sot ta zëm në këto kohët e fundit, ta zëm pas luftës në Kosovë dhe vitet e fundit në Shqipëri, a ka filantrop të tillë që thjesht janë zemërgjërë dhe kanë mundësi, kanë potencial edhe një, si më thonë, intelektual dhe financiar për të qenë të tillë? Ka, po në të njëjtën kohë duhet kuptojmë që ne si organizatë që e promovon filantropinë, që besojmë në filantropi, në vlerat e saj, kurse si nuk e kontestojmë bamirësinë. Dhe në ditët e sotme shumë më tepër ka bamirësi. Shumë më tepër ndodhin akte bamirësie individuale, po flas, jo të korporatave apo diasporës, diaspora është një nivel tjetër, por shumë më tepër ka akte bamirësie për arsye nga më të ndryshmet, por kryesisht janë arsyet e zhvillimit ekonomik dhe ndoshta her pas here individ caktuar e përdorin për arsye të ndryshme edhe aktet e bamirësisë, që s'ka asgjë të keqe në këtë mes. Nëse dhuron diçka dhe do të bëhesh publik, do të njihesh prej opinionit publik që ti po dhuron një shtëpi, po dhuron mjete financiare, është e drejtë e individit, është e drejtë e gjithëve ne për ta pranuar. Nuk e kontestojmë konceptin e bamirësisë apo aktet e bamirësisë. Por këto nuk janë filantropi dhe këto nuk bëhen pikërisht për ta zhvilluar shoqërinë kosovare në mënyrë të qëndrueshme, pra për t'i dhënë asaj një dimension tjetër. Këto po janë akte individuale, të cilat në fund ditës flitet për to një javë, 2 javë, 1 muaj, më pas harrohen. Po korporatat, kompanitë e fuqishme për shembull, a ka një farë lloj obligimi, ndoshta jo, si më thon, ligjor, po moral edhe një farë obligimi social që të jenë, si më thon, më filantrop, të ndajnë nga pasuria që fitojnë tek e fundit nga këta njerëz?
Kanë informacion, po pikërisht për këtë fiqe po punon shumë. Por duhet ta ndjen si obligim. Është ka filluar që të ndihet ky si obligim. Problemi me korporatat është që ende janë të paqarta se çka është investimi afatgjatë strategjik në komunitet. Pra si mund të investohet për projekte që janë në të mirë të komunitetit. Kur flas komunitetit ka të bëjë, po flasim për sektorë që janë mjedisi, arsimi, inovacioni, shëndetësia. Pra ka filantrop që dëshirojnë të dhurojnë, por që ende në strategjitë e tyre të përgjegjësisë korporative nuk ekzistojnë se thosh komponente të qarta që i vinë në ndihmë qëndrueshmërisë, koncepti i qëndrueshmërisë. Këtu është i gjithë problemi me investimet edhe të korporatave, sepse dhuron një herë, sponsorizon një herë, por nëse kjo nuk është e vazhdueshme, nuk është e qëndrueshme, dhe nuk planifikohet që të ketë një impakt social apo mjedisor në shoqëri, atëherë është një investim që mbetet diku në shihet në televizion një herë. Shumë disa kompani e di në Kosovë që kanë 1% të fitimit të tyre që ndajnë ta zënë për bursat e studentëve. Është filantropia ajo. Po ajo është filantropia. Pastër kemi kompani që Golden Eagle për shembull e kanë krijuar fondacionin e tyre pikërisht për çështjet e shëndetit, për shëndetësinë, sektorin e shëndetësisë. Kemi kompani tjera të cilat ne si që edhe në kuadër në kontekst të çmimit Fides për filantropi, i kemi identifikuar dhe i kemi vlerësuar realisht publikisht për kontributet e tyre. A ka nevojë këto kompani këta njerëz që kanë potencial po them edhe intelektual edhe financiar që thjesht t'u tregoj dikush se mbase nuk u ka shkuar mendja. Do të mund ta bëjë por nuk u ka shkuar mendja dhe thjesht një takim, një sqarim sikur ky që po e bëni mund të absolutisht ne me ndihmoj atyre. Brenda strategjisë punës të fiqit e kemi komponentën e strategjisë korporative si mjaft rëndësishme për të zhvilluar akoma më shumë, sepse individ japin, dhurojnë, edhe është pak më vështirë të punosh me individ edhe ti sqarosh dhe ti edukosh se si duhet strukturuar dhurimi i tyre. Me kompani është, po mendoj është pakës më thjesht, veç që kemi filluar këtë punë edhe për ta ilustruar është fakti që fiqi po punon për hartimin e strategjisë kombëtare për filantropi, në cilën pjesë kryesore do të ketë rol kryesor do të ketë paketa ligjore për kompanitë, për korporatat, në mënyrë që të rritet dhurimi i tyre dhe ato të lehtësohen prej taksave për çdo dhurim që bëjnë me idenë e investimit në komunitet. Kështu që kjo do ndodhë si janë krijuar madje edhe disa kompani të vogla, po jo. Nuk e di nga cilat fonde, po thjesht të si fiq keni ndihmuar edhe në krijimin e tasumsoj, janë 25 ide biznesi social që janë darë do disa fonde. Në vite janë më shumë, sigurisht janë më shumë. Fillimisht kemi po në 2014-15 kemi investuar në 25 kompani startupe të vogla. Cilat një pjesë e tyre kanë ecë goxha mirë, një pjesë pak me ritme më të ngadalta. Si vjet sërish jemi duke i investuar në shumë startupe të reja në fushën e bujqësisë dhe të informacionit të ICT, informacionit të teknologjisë, me idenë që të ndihmojmë sadopak edhe rritjen dhe zhvillimin e ndërmarrësisë sociale. Më duhet të them që si komponent ndërmarrësia sociale shihet si një prej prioriteteve të zhvillimit filantropik, për shkak se ndërmarrësia sociale është ajo si thosh të borit e biznesit, po njëkohësisht duke pas parasysh mbulimin e hendeqeve sociale në shoqëri. Kështu që edhe për këtë është mirë të theksohet se sapo ka kaluar ligji për ndërmarrësi sociale dhe fiqi është mjaft i involvuar në promovimin e ndërmarrësisë sociale, jo vetëm me takime, tryeza, trajnime, po njëkohësisht me dhënie grantesh për të ndihmuar startupet e reja që mund të jenë duke startupe që punojnë në fushën e mjedisit, në fushën e drejtave apo ofrimit të shërbimeve për gratë dhe për kategoritë që janë zakonisht më të ndjeshme, më të cënueshme, që përndryshe biznesi nuk mund të ndihmojë pikërisht këto kategori. Kështu që edhe ndërmarrësia sociale është pjesë shumë e rëndësishme e zhvillimit filantropik për investime strategjike. Ju thoni për shembull që strategjia e marketingut të kompanive në të ardhmen duhet të jetë filantropia. Çfarë bie kjo? Jo detyrimisht filantropia përse, po ne themi që përgjegjësia korporative e kompanive në Kosovë duhet të rishikohet duke i dhënë padyshim dimensioni i investimeve strategjike afatgjate. Pra, për gjithë kompanitë që kanë interes, kanë dëshirë, ndjejnë dhe në fund të ditës e kanë obligim sepse operojnë në këtë ambient, në të tokë tonë që është e përbashkët,
ata duhet të mendojnë në mënyrë strategjike për investimet e tyre. Dhe për këtë edhe ne si fiq jemi në dispozicion të ndihmojmë edhe veç do të fillojmë tashmë me takime, por duhet të ndjejnë përgjegjësinë jo thjesht të dhurojnë për një ndeshje futbolli, a një koncert, a diçka të tillë, po të dhurojnë në mënyrë strategjike. Arsimi është një prej fushave, sektorëve më të ndjeshëm. Shëndetësia gjithashtu. Mjedisi që përmendëm më herët. Mjedisi, absolutisht. Po njëkohësisht janë edhe ato që quhen projekte komunitare. Nëse në një komunë të caktuar, në një fshat të caktuar, i gjithë fshati bashk apo komuna mendojnë që një projekt i caktuar, nuk e di, po mendoj, po jap një shembull, ujësjellsi i një komune të caktuar nuk funksionon ashtu siç duhet, komuna nuk ka fonde, pse jo bizneset lokale bashkë me qytetarët, bashkë me organizatat jo qeveritare të asaj komune, të organizohen dhe të investojnë në përmirësimin e cilësisë së furnizimit me ujë të pijshëm, po them një shembull të caktuar. Në të rast dhe mediat lokale apo mediat nacionale do të ishte mirë që një rast të tillë japin zë në mënyrë që ky shembull të bëhet pastaj një model për të gjitha komunat e tjera dhe përgjithsisht për bizneset private, kompanitë. Dajana, në këto kohë të moderne, a jemi bërë pak më egoist, secili prej nesh një farë kushtimisht, po e them, duke pas parasysh të kaluar, duke pas parasysh vitet e 90 edhe më herët kur kemi qenë shumë më solidarë, sot ka një mirëqenie më të mirë në hapësirat shqiptare, po megjithatë, ju jeni në rrjedha direkt çdo ditë dhe keni shumë të qartë gjithë situatën. Ka një fragmentarizim të shoqërisë, është vërtet, gjë për cilën unë personalisht fajsoj politikën, cila ndërhyn edhe si thush, ja heq njerëzve edhe atë dëshirën humanitetin, sepse është një farë lufte për ekzistencën. Tash po ja lëmë shtetin, e kemi shtetet duhet ta bëjnë. Po. Megjithatë, çka është më rëndësi është them që diaspora lu një rol të jashtëzakonshëm për ta sjell prapë në vëmendje këtë çështje në solidaritetit, sepse diaspora kontribon dhe janë rreth në mos gabohem 1.5 miliard euro që diaspora i sjell në vit në Kosovë, gjë që tregon që diaspora vazhdon ta luajë rolin, modelin se si duhet investohet, se si mos ta humbësh pikërisht atë ndjenjen e filantropit. Por ka njerëz që durojnë, sidomos në Kosovë më e zhvilluar është, po mendoj, filantropia individuale dhe prej kërkimeve që kemi bërë nëpër media, sa raportohet filantropia nëpër media, në mediat lokale, rezulton që filantropia individuale është shumë më e zhvilluar se të gjitha rastet e tjera. Pase duhet edhe organizim, edhe aty e kisha edhe pyetjen tjetër, nëse duhet dikush që t'i organizoj, si fiqi për shembull që po e bën, thjesht t'i mobilizoj njerëzit, t'u tregoj, t'ia në mënyrë të tregoj edhe rrugën, edhe mundësitë, edhe vendet ku ka nevojë më shumë të. Absolutisht, jemi duke zhvilluar këtë nëpërmjet të gjitha ligjëratave. Kemi bërë më herët ligjërata nëpër komuna, ku e pam që njerëzit e kishin të paqartë termin edhe të paqartë vetë kulturën e dhurimit për investime strategjike. Tashmë jemi duke i zhvilluar këto ligjërata në shumicën e universiteteve të Kosovës, publike dhe private, dhe në shkollat mesme, për arsye se është mirë që të fillohet qysh në nivelet hershme të shkollave, si thosh, edukimi me konceptin e dhurimit. Dhurim nuk do të thotë vetëm të dhurosh mjete financiare, dhurim do të thotë dhe për nxënësit e shkollave të mblidhen bashkarisht edhe të punojnë, po mendoj për punë vullnetare për oborrin e shkollës apo për pastrimin e ambienteve brenda shkollës, për mirëmbajtjen e ambienteve brenda shkollës. Kështu që dhurimi në koncept shumë më tepër shkon shumë më lart. Edhe i bie që secili nga ne mund të bëjnë. Absolutisht. Kështu që në këtë sens secili prej nesh mund të dhurojë kohë, ekspertizë, asistencë. Një nga idetë për shembull që un kam është vetë personalisht shkoj dhe të ofroj asistencën time personale në vende ku ka foshnjë të abandonuara. Ka shumë nevojë për dashuri, edhe kjo është një ndjenjë humane, është një lloj, një komponent e filantropisë. Kështu që për të tilla ka nevojë ky vend shumë më tepër. Dajana, faleminderit shumë për sot në programin e Mëngjesit. Pra që ishe na sarove shumë të tepër për filantropinë. Faleminderit dhe juve për ftesën. Dhe ju shkofshim parë takimet, aktivitetet që keni. Ne tutje të ndruar shikues, po shputimi për pak marketing nga programi i Mëngjesit për të rikthyer më njëherë pas pak e për të ndjekur edhe materiale tjera që janë përgatitur.